Pyetja radhës thotë kështu, selam aleikum, më bëni Allah për shqetësimi, por kam një pyetje nëse mund të më ndihmoni. Kam një shqetësim shëndetësor, s'mund të agëvis qafën dhe s'mund të më ufarë. Ju lutëm të më ndihmoni si të veproj. Allah ju shpërblej. Amin gjithashtu dhe juve. Nëse me të vërtet, ki probleme, dhimbje, që nuk mund të lëvizis qafën, kjo nuk është arsye, a asë shkak që të largohesh nga mos falje namazit. Për kundrazi, namazin në asë një formë, në asë një mënyrë, në asë një rrethon, nuk lijet. Edhe ta gjithashtu duke argumentur në fjallën e pejgamberit alayhis salam, kër i ka thonë njënin prej sahabëve, sol kaimen, fal duke qenë ngritur, fejlem të stati kaiden, nëse nuk mund është me fal në kam, atërë ullu, po qëfëse nuk i mundësi të fash ullu, atërë i shtrir, e asësi nuk të lerohet braktisja e namazit. Pra, edhe pyetja që është konkret është parashtru, nëse qafa të dhe me të vërtet, ti do të falesh atë sa ki mundësi, nëse nuk mund është të lëvizësh kokën për shak dhimbjes të qafës, atërë me shenja, sinjalizime, aludon se je duke e borë sejzërën. Mirë po, nuk ka kjo shkak asesi që me lanë dhe me braktis namazin, edhe pse të këshëllojmë se du të shkosh te mjeku, edhe me të vërtesht këshirsh analizat, me gjitha ta dhe nëse nuk zgjendën e zgjede, që të përmisot shëndit e jatë, asesi nuk lijet namazi, as një formë, keve me shëndet, apo e se mur, je i pasër, a je i varfër, je i lirë, apo je i angazhuar, je në pace, apo je në luft, as njëherë nuk tolerohet namazi. Kjo është përgjigje ndërsa Allah dhe më smirti.